Partia Djathtiste në Serbi, Zavetnici, apo ndryshe Beslidhja, deklaroi se është e papranueshme që Petar Petković të shkojë në Bruksel për t'i dhënë llogari Miroslav Lajçakut, përfaqësuesit special të Bashkimit Evropian, për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Përkundër, fakti që ata ende nuk e kanë shprehur mendimin e tyre për ultimatumin franco-gjerman, as qeveria dhe as kuvendi. Nuk ka asnjë vend sovran që ja lejon vetes këtë lloj aventurizmi, veçanërisht kur bëhet fjalë për çështjet më të rëndësishme shtetërore dhe kombëtare, thuhet në deklaratë. Mbështetësit theksuan se pa ndonjë platformë negociuese dhe vija të kuqe të përcaktuara qartë, Petković ishte në Bruksel për të paraqitur detyrat e shtëpisë, duke shpresuar të marrë ndonjë notë kaluese nga Lajçaku. Manuel Sarrazi, dërguar i Qeverisë Federale të Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor, thotë se Asociacioni i Komunave me Shumicë Serbe tashmë është zhgëlltitur nga Kosova. Këtë deklaratë Sarrazi e bëri pasi të hënën u takua me kryeministrin Albin Kurti në rezidencën e ambasadorit gjerman në Prishtinë, John Rod, i cili kishte ftuar shefin e qeverisë kosovare në një darkë pune. Përshtypja e ime është kjo, për palën kosovare tema shumë e vështirë Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe tashmë është zhgëlltitur. Si Gjermania, ashtu edhe partnerët ndërkombëtar kanë qenë gjithmonë të qartë për faktin se presim që Kosova të përmbush këtë, e përshtypja ime është se kjo tani është pranuar edhe në Prishtinë. Mund ta kem gabim, por kjo është përshtypja nga takimet e mia në Prishtinë, se ata kanë bërë një hap përpara, dhe ne presim që ata të tregojnë në terren në ditët dhe javët në vijim, tha i dërguar i Gjermanisë. Zyrtari i lartë i Departamentit Amerikan të Shtetit, Derek Scholle, është takuar me emisarin e BE-s Miroslav Lajçak, me të cilin ka biseduar për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Scholle edhe një herë ka përmendur përkrahjen e fuqishme të SBA-s për dialogun e ndërmjetësuar nga BE-ja. Ai ka thënë se kanë ndarë për kushtimin e njëjtë në mbështetjen e Ballkanit Perëndimor në rrugën drejt integrimit evropian. Ky takim ka ardhur pak kohë pas arritjes së marrëveshjes së ohrit mes Kosovës dhe Serbisë më 18 mars, kur realizimi dhe përmbushja e përgjegjësive që dalin nga marrëveshja është ndërlidhur me procesin integrues të dy shteteve. Drejtori i ashtu quajtur zyra për Kosovën Petar Petković ka thënë se për herë të parë në vitet e fundit janë bërë hapa konkrete për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Pas takimit në Bruksel me zëvendës kryeministrin e parë të qeverisë së Kosovës, Besnik Bislimi, ai u shpreh: "Është e rëndësishme që ne të bisedojmë sepse kjo është një mënyrë për të ruajtur paqen dhe serbët në Kosovë, si dhe për normalizimin e raporteve." Diskutuan për hapat konkret drejt formimit të asociacionit dhe se çfarë duhet të bëjë ekipi menaxhues në pajtim me marrëveshjet e viteve 2013 dhe 2015. Po ashtu Petković theksoi se palët janë pajtuar për deklaratën e të zhdukurve të luftës, e cila do të miratohet në një takim të nivelit të lartë me zvuçës dhe Kurtit. "Bëm kujdes të veçantë me kushtet që nuk e pranuam termin e përmendur si konventa e të zhdukurve me dhunë, për të mos dëmtuar interesat e Serbisë", ka theksuar Petković. Pas përfundimit të takimit trepalësh mes krye negociatorit Kosovës Besnik Bislimi dhe atit Serbis Petar Petković me emisarin e posaçëm të Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak, Bislimi ka thënë se palët janë pajtuar që takimi radhës mes presidentit serb Aleksandar Vučić dhe kryeministrit Kosovës Albin Kurti të zhvillohet më 22 prill. Por kjo nuk është aq e sigurt pasi ka indikacione që presidenti i Serbisë nuk është i gatshëm apo nuk mund të vijë në këtë datë, kështu që mbetet të shqyrtohet një datë alternative, u shpreh Bislimi. Ndërkaq në këtë takim të radhës, sipas Petković, do të miratohet zyrtarisht teksti i deklaratës për personat e pagjetur, për tekstin e së cilës ai tha se palët janë pajtuar në Bruksel. Takimi Bislimi-Petković është i pari pas takimit në orë në të cilin Kurti dhe Vučić kanë arritur pajtueshmëri për zbatimin e marrëveshjes për normalizim të marrëdhënieve. Ministri i Punëve të Jashtme të Serbisë Ivica Dačić, duke folur për marrëveshjen e ohrit, tha se Beogradi mund të zbatojë vetëm ato që ka marrë si obligim. Vučić i vuri në dukje qartë vijat tona të kuqe. Prandaj ai nuk donte t'i nënshkruante dhe ato akte dhe verbalisht u shkëput nga pjesët që për ne kontestohen, të tilla si pavarësia e Kosovës dhe antarësimi në Kombet e Bashkuara, tha Dačić për Blitz. Duke folur për marrëveshjen franco-gjermane, krye diplomati serb u shpreh se nga vijat e kuqe nuk ka devijime, sepse kjo është politika shtetërore e Serbisë. I pyetur nëse këtë herë presionet e Bashkimit Evropian dhe ato të Amerikës do të luajnë rol vendimtar në formimin përfundimtar të Unionit të Komunave Serbe, ai tha se është një fakt shumë pozitiv se është thënë qartë që ky është angazhimi i Prishtinës dhe që duhet ta zbatojë menjëherë. Ne e dim se ata, Kosova, do të bëjë gjithçka për të penguar formimin e Asociacionit Komunave Serbe,
dhe kjo hedh një re të madhe dyshimi mbi qëllimet e tyre, theksoi Dačić. Lista serbe u takua me emisarin e Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Serazin dhe me ambasadorin e Gjermanisë së Kosovës John Rod. Ky subjekt politik tha se tem diskutimi ishte formimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Partia serbe shkroi në Facebook se asociacioni është nevojë urgjente. Kryetari i listës serbe Goran Rakić zhvilloi biseda me bashkëpunëtorët e tij, zëvendës presidentin Igor Smiç dhe antarin e kryesisë Milan Rodevic. Në Mitrovicën e Kosovës me përfaqësuesi special në Ballkanin Perëndimor nga Gjermania, Manuel Sarazi në pranitë e ambasadorit të RF-s gjermane në Prishtinë, John Roth thuhet në njoftim. Pa kohë pas arrestimit të një qytetari serb në ndryshimet për djegje të veturave me targa RGS në veri të Kosovës dhe për sulme ndaj policisë së Kosovës, lista serbe ka kërcënuar me kryengritje të përgjithshme, nëse i arrestuari nuk lirohet.